I është rritur mendja, Robert Berisha bifason me deklaratën e tij për Elvana Gjaten. Robert Berisha ka befasuar me deklaratën që ka bërë së fundmi për këngëtaren Elvana Gjata. Tani më në rolin e moderatorit, Berisha ka pasur të ftuar në emisionin e tij këngëtarin e njohur Bardhi. Teksa ky i fundit është ndalur tek bashkëpunimi me Elvana Gjatën, ka ndërhyrë moderatori duke thënë se këngëtares i është rritur mendja. Elvana është artiste dhe i është rritur mendja. Ku janë ato 25 apo 30 vite që kemi ngrënë dhe kemi pirë në një hotel, kemi udhëtuar me një autobus, me një makinë, humbën, si e, a e dini? Por është një artiste e mirë, është shprehur Robert Berisha. Së fundmi Roberti ka qenë në qendër të mendjeve rose për shkak të fotos që postoi në Instagram me vajzën e tij Rene, ku shfaqet duke i dhënë një puthje në buzë.